Barazimi 2-2 i Iranit ndaj Zelandës së Re në Kupën e Botës është pritur me entuziazëm nga tifozët iranian brenda dhe jashtë vendit, të cilët e kanë parë rezultatin shumë më tepër se sa një pikë të fituar në fushën e lojës. Në Teheran, qindra tifozë ndoqën ndeshjen në kafene dhe ambiente publike deri në orët e parë të mëngjesit. Shumë prej tyre e interpretuan paraqitjen e kombëtare si një dëshmi të forcës dhe qëndrueshmërisë së vendit pas muajve të tensioneve dhe konfliktit në rajon. Tifozët shprehen krenarinë e tyre për faktin që Irani po merr pjesë në Kupën e Botës dhe po përfaqëson vendin në një nga skenat më të mëdha sportive ndërkombëtare. Festime pati edhe në New York City, ku anëtarë të diasporës iraniane u mblodhen për të ndjekur ndeshjen dhe për të mbështetur ekipin kombëtar. Pavarësisht dallimeve politike dhe debateve që shpesh shoqërojnë komunitetin iranian jashtë vendit, shumë tifozë thanë se gjatë ndeshjes zgjodhen të linin më njanë mosmarrveshjet dhe të përqendroheshin në mbështetje për lojtarët në fushë. Takimi i zhvilluar në Los Angeles përfundoi me rezultatin 2-2, një rezultat që ruan shpresat e Iranit për kualifikimin në fazën tjetër të turneut. Për shumë tifozë, emocionet e futbollit u ndërthuan me zhvillimet politike të ditëve të fundit, përfshirë lajmet për planin e paqes mes SBA-s dhe Iranit. Megjithatë, atmosfera gjatë ndeshjes mbeti kryesisht sportive, me fokus te performanca e skuadrës kombëtare. Tashmë, vëmendja është përqendruar te sfida e radhës, ku Irani do të rikthehet në Los Angeles për të përballur me Belgjikën, ndërsa Zelanda e Re do të luajë kundër Egjiptit në Vancouver.